Falem Maria, Gota Zotin e Tu e bekuar jemi të gjitha vrat, dhe i bekuar fryti i barkut tan, Jezus. Shefja Maria, në të me Zot, lutu për ne të karët, dashë në fil të vdekit son, amen. Lapti janti të birit e shpirë të qaj. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithë moni jetës, amen. Oj kujdes mi, shënëm tonë, me ndërmjetësin tëmë dhe ndëruesit e tu i gjenjë sendet e humbura. Më ndihmo që kur mos të humbi hirin dhe mjetësin me Zotin. Në qovë se kjo më ndohë, më ndihmo që përsëri t'i fitoj. A ty në që në qëllu shëntrof të emrë, artë mërë të ja jote, o bako në e sa jote, se në qëllu ashtë në to. U këmë donë të përdiqshme në jepë sot, në e parë fajë donë. Si i falim ne pajtorët tanë, e mos në letë të bimë në fundim, por në liron nga e keqi, amen. Të falim Marie, herë pjotë e Zotë, me ty e bekuar jemi të gjitha vratë, dhe i bekuar fryti i barë këtan të Jezus. Shetja Marie, në najtë në Zotë, lutë për ne i katarët, të ashë në fil të vdekjë sonë, amen. Lavdi atë të birit e shpirit e shajtë. Si ka qenë në filin, ashtu dashë për gjithë moni jetës, amen. O jam di, shënën tonë, në ty mbështetën të rinë e pleqët dhe ti ndërmjetëson për ta. Ja edhe unë po vitë e këti që të më dëgjosh dhe të më ndikë mosh në nevojën time. A ty në qenë në qelu shenë trofë të emërët, artë mërë këtia jote, o bako në e sa jote, se në qelë ashtu në tonë. U këndon të përdiqshme në jetë sot, në i falë fajë tonë, si i falë një fajtore tanë, e mos në jetë të bimë në fundim, por në liron për e keqi, amen. Të falë Marie, herë pjotë e Zotë me ty e bekuar jemi të gjitha vratë, dhe i bekuar fryti i barë për tanë, Jezus. Shëtja Marie, në najtën Zotë, lutë për një katarët, tashë në filë të vdekjes sonë, lavdi atë të birit e shpirit e shajtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithë moni jetës, amen. O shënën tonë bujarë, ti po shesë se shumë rreziqe dhe kurthe e rrethojnë shpirtin tim. Me përgjithëri të lutëm që të më ruash dhe të më lirosh prej tyre. A ty në qenë e qelu shenë trofë të emërë të artë për e kria jote, u bahu me e sa jote, se në qelë ashtë në tokë. U këndon të përdiqme në jetë sot, në i falë fajë tona, si i falim një fajtore tanë, e mos në letë të bimë në të ndim, por në një rëmë e keqi, amen. Të falë Marie, herë pjotë e Zotë me ty e bekuar jemi të gjitha vratë, dhe i bekuar fryti i barë për të në Jezus. Shëtja Marie, në najtë në Zotë, lutu për nejmë katarët, dashë në fil të vdekjës sonë, amen. Lavdi atë të birit e shpirit e shajtë. Si ka qenë në fillim, ashtu dashë për gjithë moni jetës, amen. O forti dashëri, shënën tonë, nga kroni lutëri sate, dëgjoj lutjet e mija. Letë më dëgjoj më shirë shmjati që lorë në përmjet në dërmëtsis sate të fortë. A ty në qenë në qelu shenë trofë të emërët, artë mërë të ja jote, o bako në e sa jote, se në qelë ashtë në tokë. U këndon të përdiqime në i sot, në i falë fajë tonë, si i falim ne fajtore tanë, e mos në letë të bimë në fundim, por në liron për i keqinë. Të falë Marie, herë pjotë e Zotë, me ty e bekuar jemi të gjitha vratë, dhe i bekuar fryti i barë për të në Jezus. Shëtja Marie, në najtë në Zotë, lutë për nejmë katarët, tashë në fil të vdekjës sonë, amen. Lavdi atë të birit e shpirit e shajtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithë moni jetës, amen. Lutë për nejmë shën Anton i Padovës. Të bëmi të dejtë për premtina Jezu Krishti. Të lutëmi. O i mrekullush mi shënën tonë,
i zgjedhur i dashamir i Zotit. Ndër një copër nejtë dhe ky ynë, Ati, Biri dhe Shpirti Shenjtë, që të na jap hirët e nevojshme për të mirën tonë shpirtërore dhe trupore. Ti që aqë fort e deshe Virgjën Marinë, nënën e Zotit tonë Jezu Krishti, bëj që edhe ne të kemi për shpirtëri të vërtetë ndaj nënës së Zotit, që ajo në përcjell në rrugën e shërbimit. Ti që aqë fort e deshe Kishën, të cilën Krishti e themeloi si një të vetme të shenjë katolike dhe apostolike. Jep na fele të thellë dhe dashuri të madhe ndaj të gjithë vëllezërve dhe motrave tona, të çdo kombi dhe çdo race, që të gjithë të bëhemi një në Krishtin. Na ndihmo të shkojmë rrugës që ti e kalove, që të mund të fitojmë mëshirën e hyjt, Atit ton qiellor, i cili jeton dhe mbretëron shekuj të shekujve. Amen. O Zot ki më shirë. O Zot ki më shirë. O Krisht ki më shirë. O Krisht ki më shirë. O Zot ki më shirë. O Zot ki më shirë. O Krisht ljena mirë. O Krisht ljena mirë. O Krisht dhe qëna mirë. O Krisht dhe qëna mirë. O ti priqjellit Zot. Ki më shirë për me. Mirë i shëllbuës si botës Zot. Ki më shirë për me. Shpirti i shajt, Zot. Ti më shirë për me. Trinia shajt një i veçni, Zot. Ti më shirë për me. Shajtja Mari. Lutu për me. Shajtja nëna i hyj. Lutu për me. Shajtja virgja virgjave. Lutu për me. Shën Anton apostulli flak. Lutu për me. Shën Anton studia urdhrit të ton të shajt. Lutu për me. Shën Anton kënaria Shën Francesku. Lutu për me. Shën Anton dashuruesi i varfrit. Lutu për me. Shën Anton shembulli të gjithës. Lutu për me. Shën Anton pasqyrë frymimit dhe vdekjes. Lutu për me. Shën Anton zambaku i virgjërisë. Lutu për me. Shën Anton ena e erkëndshme pastërtisë. Lutu për me. Shën Anton shembulli i jetës morale. Lutu për me. Shën Anton dashuria fjalë. Lutu për me. Shën Anton bukuria qiellore. Lutu për me. Shën Anton arka besnidhjes. Lutu për me. Shën Anton rejtar i urtis vinore. Lutu për me. Shën Anton trombeta angjellore. Lutu për me. Shën Anton shtylla kishës. Lutu për me. Shën Anton mësusi së vërtetës. Lutu për me. Shën Anton lëngtar i hirë. Lutu për me. Shën Anton zëlltari i shpirtrave. Lutu për me. Shën Anton streja e praktisurve. Lutu për me. Shën Anton gushtimi i pluarve. Lutu për me. Shën Anton gjallësi të vdekurve. Lutu për me. Shën Anton shmënjosi të fqijave. Lutu për me. Shën Anton pasqyrë e virtytit. Lutu për me. Shën Anton qekoni i erezive. Lutu për me. Shën Anton drita pa fede. Lutu për me. Shën Anton shqyrtuas i zemave. Lutu për me. Shën Anton martiri me dëshirë. Lutu për me. Shën Anton frika për shpirtat e këqij. Lutu për me. Shën Anton me kulibërsi për hershëm. Lutu për me. Shën Anton zbulusi gjërave të humura. Lutu për me. Të jeshi më shirëshëm. Na falë ne o Zot. Të jeshi më shirëshëm. Të gjona ne o Zot. Pre qdo se keqe. Girona ne o Zot. Pre qdo më papi. Girona ne o Zot. Pre mërtoje suris dhe luftës. Girona ne o Zot. Pre vdekje sam shume. Girona ne o Zot. Në antë të meritave të Shën Antonit. Girona ne o Zot. Në antë të dashurisë të ti të flakë. Lirona ne o Zot. Ma të zelë të predikimeve të tia. Lirona ne o Zot. Ma të dëshirës të ti për martirizim. Lirona ne o Zot. Ma të qëndresës të ti në dhe gjithë varfri dhe pasërti. Lirona ne o Zot. Ma të dashurisë të ti të flakët me të cilë nuk bëjdej
qëtë pranoj ty si një fëmijë të vogël ndurë të leta. Lirona ne, o Zot. Në ditën e gjyqit. Lirona ne, o Zot. Ne në katarët. Po të lutemi na dëgjo. Që të dënjosh të nëmëzitësh në pëndesën e vërtit. Po të lutemi na dëgjo. Që të dënjosh të nëmëzitësh ne në zjallën e shajtë dashurisë sate. Po të lutemi na dëgjo. Që të dënjosh të nadhuroshën Antonin për mbrojtës dhe tërmjetës. Po të lutemi na dëgjo. Që në antë mëritave të shën Antonit të në jakë shirën e pëndimit vërtit për vëtrisë të thellë dhe të meditimit të shajtë. Po të lutemi na dëgjo. Që me ndërmjetësinë e shën Antonit të nëndimosh të mundim krejtësisht djallin, botën dhe trupin. Po të lutemi na dëgjo. Që të dënjosh të ndimosh të gjithë atyre që shën Antonin dhe të atrasin e ndim në nevoja të veta. Po të lutemi na dëgjo. Që të dënjosh të nëndëgjosh në. Po të lutemi na dëgjo. O qenë që i hyrë dhe që i shlyrë më katët e botës. Na falë ne, o Zot. O qenë që i hyrë dhe që i shlyrë më katët e botës. Të gjonë ne, o Zot. O qenë që i hyrë dhe që i shlyrë më katët e botës. Ti më shirë për ne. Lutu për ne, o shenë Antoni Padovës. Të bëhemi të denjë për premtime të Jesu Krishti. Të lutemi. O hyrë gjithë pushtetëshëm dhe jam shuar, dhe në shën Antonin e Padovës ja ke dhënë popletën një predikator të shquar të lajmi pësushëm dhe ndërmjetësin e fuqishëm në gjitha nevoja. Bëjmë ndërmjetësin e ti që të ndjeki mësimet e ungjillit dhe në sprova të apërëtëm dhime në mshirë sate në përprishtin Zotin tonë. Amen.
O i lumi e i mrekullueshmi shejt i shnanue, gjith bota e dëshmon madhrin tënde. Të mdhejet vegjel, pleqet pasuret pa pasur, të gjithi tregojnë hiret e shumta e të mrekullueshme që kanë zjerë prej Zotit në përlutje tua. E kushtet që lien për para figurës sate, si nderim nga dënimi, duratat që rrethojnë e stolisin për erëlterin tëm, bëjnë dëshmi pushtetin tëm e fuqin e lutjeve tua para të lartit Zot. Edhe ne po vim të përmbysimi ndërkëm tua, të porosisim një punë që ne kemi për zemër sa kur një tjetër. Ne e dim se jemi mkatar të mëdhej e nuk meritojmë t'i sjellë sytë tu të dashur prej nesh, por dënjohu shejti shnanue të shikosh me sytë dhimshëm mjerimin në të cilën gjendemi. Po vim të këti duke shpresuar në mbrojtjen tënde, po të kërkojmë hiret që dëshirojmë. Deh, bën që mos thuet se njerëz të shkretë si që jemi ne, kemi ardhur të këti e nuk ne ke plotësu lutje tona, por bën që edhe ne të bashkohmi me tjertë në lumnit parrizit. Lavdiatit e birit e shpirtit shajt. Shejti shnanue. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Hiri dhe paqja hyjit Atit ton dhe Jezu Krishtit Zot qoftë me ju të gjithë. Dashur vëllezër dhe motra, jemi mbledhur në këtë shejtërore të këtij shenjti të madh shnanohut. Dëshirojmë me marë shembol për jetës ti, për fjalëve ti, mbi gjitha për fjalës Zotit, e cila është lajmi mirë, lajmi mirë gjdo herë, edhe në këtë me shenjte, nëse ndërgjegja në pa ditë për ndonjë lëshim, faj, agabim, ta kujtojmë që Zoti dëshiron të na ripërtëri, të na falë fajet, gabimet, sepse ka dhënë jetën për ne. Prandaj, me besim, pendohemi. Po i rfehem, hyë të gjithë pushtetshëm, dhe ju pa vëllezër e motra, se kam katruar shumë, me mendime, me fjalë, me vepra, dhe me lëshime, për fajin tim, për fajin tim, për matë madhin fajin tim, prandaj po i porositen si në mësë mari gjithë mund vjeqër, të gjithë pëngjive, shëjtëve, dhe ju ba vëzre motra, që të lutën i për mua Zotit ju ton. Hyj gjithë pushtetshëm, pas të mshirë për ne, na i falë të mkate tona dhe na përcjellë në jetën e pasosorë. Amen. O Zoti mëshirë, O Zoti mëshirë, O Krishti mëshirë, O Krishti mëshirë, O Zoti të lutemi, bëj po të lutemi, o Zot, të qëndrojmë në shërbimin e vullnetit të, që dhe në kohën ton kisha jote të shtohet, për nga numri antarve dhe për të rirja e shpirti, në për Zotin ton Jezu Krishtin birin të, që me ty jeton e mbretron bashkim e shpirtin shenjt hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen.
Lexim prej librit të numërve. Në ato dit, Izraelitet unisen prej malit hër, për të rënë tërthor tokës se Edomit, udhës që shpije të deti i kuq. Por populli udhës filloj të humbas durimin, zuri të ankohej kundër Zotit e Mojsiut. Thonin, pse na nxorën nga Egjipti, a për të vdekur në shkretë të tirë, s'ka buk, s'ka uj, kurse kjo e zez haje në amërziti shpirtin. Për këtë arsye, Zoti qoj në popull gjaj prind të hidhur, të cilet e hanin popullin dhe vdicen shumë njerëz prej Izraelit. Atëherë, erdhen të Mojsiu e i thanë, bën më katë kur folem kundër Zotit e kundër teje, lutu ti që të ahet shafe gjarëpërind. Mojsiu u lutë për popull, e Zotit tha, punoje gjarëpërin helmues, e vëre në shtyllë si shenjë, kushdo pasi ta ketë ngrën gjarëpëri, po që e se shikon, do të shpëtoj. Mojsiu e punoj një gjarëpër prej bronzi dhe e vuri për shenjë, këdo që e han të gjarëpëri, si e shikon të atë shërohej. Fjala e Zotit. O Zot, dëgjoj e lutjen time, e britma ime letë mbërrit e këti, mos e fshef fytyrën tënde para meje, në ditën time të vështirë, prirë veshin tënd drejt meje, kur do që të thëras më dëgjo shpejt. Paganët do të adruajnë emrin tënd, o Zot, të gjithë mbretërit e tokës lavdin tënde, sepse Zoti e ndërtoj Sionin, u dëftua në lavdin e vetë, e mori parasysh lutjen e të vobektëve dhe nuk e përbuzi uratën e tyre. Le të shënohet kjo për breznin e arshme dhe populli që do të vi le të lavdëroj Zotin, sepse Zoti shikon nga shëjtroria e vetë e lartë, nga qieli a i vrojton mbi tokë, për t'i dëgjuar ofshamat e robërve, për t'i shpëtuar të dënuarit me vdekje. Hyi aq fort e deshi botën, sa që e dha një të vetmin birin e vetë, që se cili që beson në të, ta ketë jetën e pasosur. Zoti qoftë me ju. Leximi i Ungjillit të shenjtë sipas Gjonit. Lumturit të qoftë O Zot. Në atë kohë, Jezusi u tha farizejve, unë po shkoj e ju do të më kërkoni dhe do të vdisni në mëkatin tuaj. Ku unë shkoj, ju
nuk mund të vini. Atëherë, judejt i thanë, a mos mendon të avras vetën, pasi thot, ku unë shkoj, ju nuk mund të vini. E Jezusi u tha, ju jeni prej këtu poshtë, kurse unë jam prej së larti. Ju jeni prej kësaj bote, kurse unë nuk jam prej kësaj bote. Prandaj edhe ju thash, do të vdisni në mëkatet tuaja. Për të vërtetë, nëse nuk besoni se unë jam, do të vdisni në mëkatet tuaja. Atëherë ata i thanë, kush je ti? Po përse u përgjigje Jezusi t'ju tregoj prap prej fillimit. Shumë gjëra kam për të thanë për ju e të gjykoj, por se ai që më dërgoj është i vërtet dhe çka dëgjova prej ti, atë ja them botës. Ata nuk e morën vesh se u foli për Atin. Atëherë Jezusi u tha, kur ta ngritni birin e njeriut, atëherë do të merrni vesh se unë jam, dhe se prej vetë vetës nuk bëj asgjë, por flas ashtu si më mësoj Ati. Ai që më dërgoj është me mua e nuk me la vetëm, sepse unë gjithmonë bëj çka i pëlqen Atij. Në këto fjalë të tija, shumë besuan në të. Fjala e Zotit. Të dashur vëllezër e motra, të dashur dëgjues të Radio Maris, kisha në përmjet shkrimit shenjt, në përmjet leximeve, dëshiron me na përgatit për festa, ndodhemi në kohën e kreshmeve, pikrisht kohë kur e përgatisim zemrën, që festa e Pashkëve mos tjetë vetëm fest nga ona jashtme, por jetë tjetë fest edhe zemrës sonë. E dëgjuam edhe në leximë se si populli i Izraelit e pati gjithashtu një ecje nga robëria në liri. Gjithë ne e bëjmë këtë ecje. Gjithë ne duhet të kalojmë në për detin e kuq, që është kusht për të hyrë tokën e premtuar. Por gjithashtu duhet të kalojmë edhe atë shkretirën, si që e pat kalu edhe populli i Izraelit, dhe është për të menduar, për të reflektuar, sepse Zoti dëshiroi që ky popull të kaloi në për shkretirë. Ka arsye, ne jemi shumë të mbështetur në fuqit tona, për nga natyra sillemi rreth vetvetes. E në shkretir e zbulojmë që kemi nevoj për njëri tjetrin, kemi nevoj për diçka më shumë se vetja jonë. Pikrisht në shkretir, ku temperaturat herë rriten, herë zbriten, këtu e shohim se sa dobët jemi. Por Zoti në përmjet kësaj përvoje dëshiron më na zbulu vetë vetën, dëshiron më na afrue që na me zbulu edhe me pranu se ai është që na shpëton edhe prej rreziqeve që i ka kjo botë.
Pra, sa do që na duket e çuditshme, pse duhet me kalu në për shkretir, me gjithatë, në përmjet saj, ne e zbulojmë edhe vetë veten, por e zbulojmë edhe Zotin, fuqin e ti. Cila është shkretia e sotshme? Sigurisht që kjo shkreti e popullit në për cilën populli ka kaluar, kjo shkreti është edhe simbolika e shpirtit ton, cili prej nesh duhet dhe e përjeton një lloj pasigurie, një lloj dezorientimi se kah duhet të shkojmë. Por pikrisht këtu intervenon Zoti me fjalën e ti, me shenjtrit e ti, prandaj edhe ky shenjt i kësaj shenjtrorie shëndoi, gjithashtu është si pik orientimi se kah duhet të shkojmë. Një shenjt që e ka prediku shumë fjalën e Zotit, zakonisht paraqitet edhe me ungjill në dorë, sepse e ka meditu, e ka mishru njetën e vetë, dhe në këtë mënyrë u ba edhe shenjt drite për ata që janë të dezorientum në udhëtimin e jetës. Zoti na pret pikrisht në shkretir, mbi të gjitha në mundime, gjatë këtyre krezhmeve në mënyrë të veçantë e meditojmë edhe udhën e kryqit. Zoti u ba njeri, e ka marrë natyrën tonë njerëzore, dhe ka kalu edhe ajnë për shkretirë, ka kalu edhe ajnë për vuajtje, edhe pse ishte i drejtë, edhe pse gjithmonë bënd të mirë, duke në shfaqën këtë mënyrë që është me ata që vuajnë, madje me ata që vdesin. Askund më mirë nuk e takojmë Zotin se sa në vujtje. Dhe në përmjet kryqit, Zoti mas shumëti na është afru, duke të regu kështu dashnin e ti ndaj krijesës ti, që është njeriu. Me padëgjesën e Adamit e Evës, u prishën raportet, në mes Zotit, mes njëni tjetrit, por edhe me vetë vetën. Dëgjesa e Jezu Krishtit ndaj Atit, për cilin flet edhe ungjili i sotshëm, na pajtoi, ai mori mbi vete mëkatet tona, fajet tona. Cili Zot është ai që i merr fajet e njerëzimit? Ky është Jezu Krishti Zoti ynë. Prandaj edhe thellë zemra jone ndjen që kjo është rruga, kjo është e vërteta, këtu është shpëtimi. Jemi të vetëdijshëm thellë që ne nuk mund ta shpëtojmë vetveten. Dhe s'kemi nevojë sepse nuk mundemi. Dikush që ka ranë ngrop, ashtu po themi, nuk mund të dalë vetë pa ja shtrinë dorën tjetri. Dhe ne me fajnë tonë bëjmë gabime. Prandaj edhe Zoti na shtrinë dorën që të na nxjerrë prej tyre. Kjo është ajo dora e dashur e Zotit që na ofrohet gjithmonë, edhe nëpërmjet sakramenteve, mbi gjitha sakramentit të rrëfimit, ku sado që është e dhimshme që vetësohemi që kemi gabu, por Zoti e ka lënë këtë sakrament që mos të dëshprohemi, sepse ka zgjidhje, ka kthim, ka mundësi për pajtim, gjithmonë. Dhe një i krishter, nëse e di, nëse e ka zbulu këtë vërtet, ai nuk dëshprohet kur, nuk ka arsye mu dëshpru, sepse e di dhe beson se është dikush
që me dashni fal, jo me zor. Me dashni e bën me knaqësi sepse e di se çka ja sjell paqen zemrës. Gjatë kësaj kohe të kreshmeve, meditojmë për mundimet e Krishtit. Por, meditojmë edhe për mundimet e njëri tjetrit, për ecjen tonë si kish, si vlezër e motra. Në këtë mënyrë, dalim prej vetë vetës, qlirohemi prej rreth rrotullimit gjithmonë të vuajtjeve vetjake, por edhe nga njëra dhe tekave vetjake. Prandaj është një çlirim kur kisha Krishti na fton të mendojmë edhe për tjetrin, jo vetëm për të mirën time. Edhe është Zoti që gjatë kësaj kohe vërtet të shohim se çka duhet të vdes diçka brenda nesh. E kryesisht janë veset. E një prej veseve është gjithashtu edhe egoizmi, me këqyr veç për veti. Ai nuk na aftëson edhe mi zhvillu shumë dhurata që na ka dhënë Zoti e që janë edhe për tjerët. Dhe është Zoti që duke menu edhe për tjetrin të shërbej me gëzim, nëse duhet të bëjmë edhe sakrifica me atë vedien që jam të e plotësu vullnesën e Zotit. Ky do të ishte ai motivimi, ajo nxitja e brendshme, e shëndetshme, kur mendoj edhe për të mirën e tjetrit. Kjo do të ishte ai stili i shëndetshëm i një jetet krishter që nuk mendon vetëm për vete, por mendon edhe për të mirën e tjetrit. Letë na japin gëzim kjo mënyrë e jetës, si që ka bënë dhe Jezu Krishti. Sa do që e kemi të vështirë, por kur e kemi vështirë, atëhere letë lusim që Zoti më na dhanë atëhirë për me ba mirë falas. Krishti na mëson, bëni mirë pa shpresuar se do t'ua ktheja i tjetri. Por e mira më njëherë të kthehet, si që themi, bëj mirë dhe do gjesh mirë, me vetë faktin që ti e të bë mirë, veç ke fitu. Ske nevoj me pritë se a do të kthehen, a ta ka kthyaj tjetëri. Ti veç je duke u shpërblyer me atë vepër. Ta ushtrojmë vetën gjatë këtyre kreshmeve, të bëjmë mirë, në familje. Zemra do të tregoj se ku dhe në çfarë mënyre. Mos prit ore qas me të thonë dikush bëj mirë, me ta kujtu këtë gjë. Zemra, ndërgjegjja, tregon. Nëse të bre ndërgjegjja shihe, aty është thirrja e Zotit. Aty është edhe fjala e Zotit që thotë, këtu duhet të përmirësohesh, këtu duhet bësh hapa tutje. E të mësohemi gjatë kësaj kohet kreshmeve të shohim se qka duhet vdes diçka për të rinë gjallur. Cili ves, cilat gabime i përsëris vazhdimisht, qka më flasin ato për mua, qka më thojnë, ku duhet përmirësohem, ku duhet të përjetoj faljen e Zotit, ngushëllimin e ti. A e ke përjetu kove të fundit në ngushëllimin e Zotit? Pse nuk e ke përjetu? Nëse jo, nëse po, a di me falenderu Zotin, apo e përjeton paqen që po të adhuron Krishti në përmjet sakramenteve? Apo ndikon kjo mirë të familjart? Apo ore qast jam me nerva, ore qast agresiv, ore qast i paknaqur. Dashur vëllezër e motra, jeta i ka edhe ngritjet, edhe uljet, të dyja të bëjnë pjesë. E një jetë shëndetshme i sheh të dyja, edhe të mirën, edhe të keqen. Ta pyesim veten se
A diti shot të dyjat, apo vetëm njërën? Të sjellim ekuilibër në zemrën tonë, të kujdesim edhe për trupin, por edhe për shpirtin. Në ditë sa herë ham bukë, edhe kujdesemi, shqetësojmë shumë se a kemi çka me ngranë, çka me pi, e si qëndron puna me ushqimin e shpirtit, a jemi të shqetësum se apo e ushqejmë shpirtin, shpesher jemi të molisu, nuk mund të bëj mirë, kjo të regon që je i uritur, se ke atë fuqin e shpirtit për me ba mirë, e Zotin a kalan edhe ushqimin e shpirtit për me pas fuqi, me ba mirë, me mirë kuptu tjetrin, me duru tjetrin, por edhe mi qu gjanat për para. Ta lusim pra Zotin që edhe gjatë kësaj meshe, mos shkojnë shpi pa ndryshu diçka. Mos të kthehem njetën e përditshme, pa i leju Zotit më më falë diçka, më më pajtu me dikë. Dhe në këtë mënyrë vërtet, ti lejoj Zotit që të më rinë gjallë, të më rikthej jetën e vërtet. E gradualisht kështu, deri për pashk, që bile diçka të ndryshoj njetën time dhe të bëhem bekim për të tjerët. Amen, qof levdua Jezu Krishti. Amen. Vlëzër e motra, kreshmët, koha e përshtatshme shpëtimit tonë po mbaron. Me zemër të përvujt dhe plot me besim t'i drejtojmë, atit lutjen tonë, të lutemi me besim e themi, ripërtrijo Zot mrekullit e dashurisate. Ripërtrijo Zot mrekullit e dashurisate. Për kishën që të jetë në botë, një shenjë e mëshirë së hytë atë, për bitë e ti, në veçanti për ata që janë në vuajtje dhe në trashëtim, të lutemi. Ripërtrijo Zot mrekullit e dashurisate. Për ata që kanë përgjegjësi në bashkësitë politike dhe shoqërore, që të bëjnë ligje duke respektuar dinjitetin e çdo personi, të lutemi. Ripërtrijo Zot mrekullit e dashurisate. Për prindërit dhe nënët që të mësoj fëmijëve të njohin dhe të duan Zotin, të lutemi. Ripërtrijo Zot mrekullit e dashurisate. Për ne këtu të pranishëm që pjesëmore në këtë ekuaristi të ushej besimin tonë Jezusin, birin e hyjt, i cili dëfton mëshirën e Atit, të lutemi. Ripërtrijo Zot mrekullit e dashurisate. O hyj mbrojtësi të varfërve, mos i zhgënje pritjet e atyre që të thrasin, dërgoje shpirtin tënd në ndihmë të dobësisë sonë, që të ripërtrirë nga dashuria jote, të mund të prodhojmë fryte tjetës shenjtë, në për Krishtin, Zotin tonë. I bekuar jeti o Zot hyngjësis për vrisat e marë për që të kështë në shtë të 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 njëse, u gëtë për një bukaj të spasësë, që u bekuar Zotin në shumë. Që dhe mrajive, o mjetën din, arzim pat nova, pashtë bërësit, pashtë të të tëtipin, i përndu plosit, soti do shtur kam ka shruhe, por me faj se ja përnduhe, soti do shtur kam ka shruhe, por me faj se ja përnduhe. Lutuni o vëllezër e motra që flija ime dhe juaja të dalë pëlqyeshme e para hyjit të Atit gjithpushtetshëm. Zoti e prano flin për duarve tua, ajo dalë për dere në abdite e më të ti, si dhe për dobin ton e të mbarë kisë të ti të shenj. Po të kushtojmë o Zot flin e pajtimit, që në mirësin tënde ti falsh, faje tona,
zemra tona të luhatshme t'i drejtosh nga ti, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Zoti qoft me ju. Dhe me shpirtin tonë. Ti lartësojmë zemrat. I kemi të Zotin. Të falenderojmë Zotin hyjin tonë. Është punë e drejtë. Për një mend, është punë e drejtë dhe e drejtë, është detyra jonë dhe burim shpëtimi, të të falenderojmë gjithmonë, e gjithkun ty, o Zotat i shenjtë, hyjë gjithë pushtetshëm dhe jam shuar. Me mundimet shëlbim prur se të birit tëndë, mbarë bota mësoj të shpalë madhrin tënde, e në përfuqin e patregushme të kryqit, kryhet gjykimi botës dhe shfaqet pushtetit kryqzuarit. Dhe prandaj edhe ne, o Zot, bashkë me engjëj dhe me gjithë shenjtrit, po të madhrojmë duke thënë me galdim. Shajt, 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 Zot i hyri gjithë rësisë, qeli e toka janë bjot me lapitë. Me të vërtet je shejt, o Zot, burim i çdo shejtërie. Ty pra, po të lutemi, shejtroj këto dhurata me hirin e shpirtit tënd, që të bëhen për ne korpi e gjaku i Zotit ton, Jezu Krishtit. Ai, kur vullnetarisht po pranon të mundimet, mori bukën, të falenderoj, e theu, u adhan zënësve të vetë dhe tha. Merni e hani të gjithë prej këti, ky është korpi im që do të flijohet për ju. Po ashtu, pasi u krye darka, moli dhe kelkun, përsëri të falenderoj, u adhan zënësve të vetë dhe tha, merni e pini të gjithë prej ti, ky është kelku i gjakut tim, i beslidhje së re dhe të amshuar, që do të derdhët për ju e për shumë njerëz për faljen e mëkateve, bëjeni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fesë. Kundojmë heken të nga Zotë, shpallim gjalljen tënde dhe presim marrjen tënde me lumturi. Prandaj, o Zotë, duke përkujtu vdekjen e gjalljen e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që në lejove të qëndrojmë para teje e të të shërbejmë ty. Po të lutemi me përvojtëri që shpirti shenjtë të na bashkojë një trup të vetëm, gjithë ne që po marim pjesë në korpin e gjakun e Krishtit. Le të bjenë tërmendo Zot për kishën tënde të shpërndarë në kateranët e botës, për sose në dashuri, bashkë me papën ton Francesku, i peshgjën ton dodë, gjithë klerin tënë. Le të bjerë në mendë edhe për vëllezërit tanë e motrat tona cilë pushuan me shpresë të ngjalljes, edhe për gjithë ata që vdiqën në mëshirën tënde, pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sate. Po të lutem e kim shira dhe për ne të gjithë që të bëhemi pjesar në jetën e pasusur, me Marin Virgjën nanën e Zotit, Shën Jozefin fatin e saj, me shajtrit apostull, me shajtin shtanue me gjithë shajtrit që gjithë herë të pëlqyer,
që të madhërojmë dhe të lëvdojmë në për Jezu Krishtin, birin tënë. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin, ty o aty gjithë pushtetshëm, në bashkim e shpirtin shejt, të qosh do dhere e lavdi, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Të bashkuar në një fe, shprez dhe dashuri, ta lusim uratën që në kam su Krishti. A ti ynë që je në qiell, u shpejtroft emryt, ardhë mbretëria jote, u ba fullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë, bukën tonë të përditshme, na jep sot, na i falë fajet tona, si i falin ne i fajtorëtarë, e mos ta lejmë të bijmë në tundim, por na liro me i keqizë. Na liro, po të lutemi, o Zot, prej gjithat këqijave, dhe për mirësin tënde na jep paqen ditët tona, e në sajet të mshirë, sa të do të lirohemi për gjithmonë prej mëkatit, e do të jemi të sigurt prej çdo tërbullimi, duke pritur shpresën e lume, ardhje në shpëtimtarit ton, Jezu Krishtit. Ti, o Zot, i mbret, i gjithë pushtetshëm, i lumë për dëmshëm. O Zot, Jezu Krisht, Te u ke thënë apostujve të tu, po ju lë paqen, po ju jap paqen time. Mos e shikom katet tona për fenë e kishës, sa të jep i asaj, si pas vullnetit tënd, paqe dhe bashkim. Ti që jeton e mbretron në shekujt e shekujve. Amen. Paqja e Zotit qoftë gjithmonë me ju. Amen. O qëndi hyrit, i qëshim akatët e botës, i më shirë për ne. Ja, qenjë i hyjit jaj që shlyen katët e botës, luma ta qenë të grishur për gostin e qenjit. O Zotë, nuk jam i denjë që të marë pjesë të trejesën tënde, për të dhe një fjallë të vetme, e shpirti dhe shohet. Uluni, ju lutem, mbajmë qetësi, deri sa ta marim trupin e Krishtit, priftat e fretit janë alatur rëfy atje, rëfimi vazhdon deri sa rëfet edhe i fundit edhe pas meshe, nuk ngutemi sepse jemi pak këtu për me nda kungimin, i thras motrat e kishës nësa dikush këtu afrohen për me nda kungimin shejt, e jeni të marë Krishtin zemër dhuratën më të madhen që Zoti ju jep. Në heshtje, në dures, e presim Krishtin më në ardhë.
Shir. Zoti ju shpërbleft pjesëmarrjen e juaj në këtë meshejte, i dëgjoft shejti shnanue lutjet tuaja, ato që ja keni paraqit në këtë meshejte, nevojat e uratat që i keni. Ky shejt, kemi thanë që 140 vite në rohet në këtë vend, asnjëherë askënd se ka kthyer dur thatë. Uroj që edhe lutjet tuaja ti dëgjoj, të ndërmjetësoj te i lumi Zot për secilin prej jush. Sot është edhe martja shtonot, por është edhe momenti i rrëfimit, kush ka dëshirë, mundësi e nevojë rëfejma dhe pas meshe, pas taj rëfejma dhe prej orës një, pas dite, nëse dikush ka nevoj me unë rrute shpia, kështu që se cili prej nesh, ti festojmë festat e pashkve të pajtu me Zotin. Ju falenderoj për duresën, e në veçan ti për heshtjen tuj, kur e marim kungimin shajt. Ju falenderoj që nuk bisedojmë me zvete, që i fikni telefonat, sepse kur jemi në meshen shajte, duhet kemi lidhje veç me Zotin. E falenderojmë Don Shtjefnin që e drejtoj këtë mesh. Don Shtjefni e drejton edhe Radio Marinë e Kosovës, i urojmë pun të marë e shumë shnet e bekimet Zotit. Në fund këse jave të shtunën, është takimi i trive me i peshvin edhe takimi i trive në Prishtin. Se cili i ri që ka dëshirë me marë pjesë në takim, lajmërohet këto ditë te Monika në zyre e shkruan emnin, të dim se sa autobus me pregadit, është fjala veç për rinin. E nisja të shtunën nga Gjakova Bardh në ora 7:30. Kisha dasht se cilin për jush me falenderu për dhuratat që ja bani kse kishe, dhuratat që na i bani ne, që ne mund të jetojmë, e të funksionojmë, e të ndërtojmë. Se ne, me shtartë pa ju, ne s'jemi asë një sen. Ne nuk kemi asë një pesh, asë një rëndësi, asë një motiv me kanë pa ju. Me ju, jemi sikur peshqit me ujnë e vetë. Kështu që ndihma juaj, dhurata tuaja, kujdesi juaj që e bani për kishën tuaj, ban që ne me funksionu si kishë. Në vende tjera të botës, priftat kanë rroga. Ajo është e keqja më e madhja që ju ka ndodhur aty në priftave, sepse e marrin rrogën e s'qajnë kryt për askën. Asë tjërë s'qajnë krytë për ta. Kështu që ne kujdesmi për ju, e ju për ne, edhe funksionojmë për mrekulli. Desa ne ju kemi ju, ne frikë nuk kemi për asë një sen. Edhe gjdo dit, e ma shumë rritet numrit krishtenve. Ne menojmë se e të zvoglu, por numri ju në është ka rritet, me nimen e Zotit. Kësha dashtë mi falenderu këta që qësaj kohën a kanë ndihmu këtu,
Sigurisht se të gjithë nuk mundem i lam disa për javën tjetër. Është Gjovalin Luz Deda nga Firza. Tun Nikol Prena nga Gjakova. Kelmen Det Deda nga Firza. Nue Tun Daka nga Firza. Mikel Nue Deda nga Sopoti. Angel Nue Dushi nga Gjakova. Tun Ndue Laski nga Trava Damjanit. Luis Edmon Leshaj nga Osik Pasha. Nikol Fran Përgega nga Doblibarja. Manuel Nikol Përgega nga Doblibarja. Anxhe Mihil Marjakaj nga Zvicra. Edison Nikol Laski nga Vjena. Prek Nue Marku nga Bërdosana. Kristian E. Emanuela Dodaj nga Lugi Bonarit. Mara Zhon Biblekaj nga Piskota. Zef Prek Ukaj nga Veleja. Marian Frok Përkola nga Qerimi. Pietrush Nue Spaci nga Lagja Katolike. Zoje Mark Hasani nga Brekoci Ult. Kol Martin Marku nga Piskota. Pashk Gjok Nuaj nga Osikhila. Nue e Marie Bek Nrejaj nga Ramoci. Gens Mihil Pepaj nga Brekoci Epr. Noela Robert Vilaj nga Zvicra. Mark John Tucci nga Lagja Katolike. Palush Tun Prenkaj nga Moglica. Liridon Mati Dodaj nga Moglica. Pashk Gjok Gjoni nga Bërdosana. Top Nue Për Vorfi nga Dujaka. Cen Nikol Kabashi nga Jahoci. Martin Nrec Komani nga Lagja Katolike. Mihil Binak Komani nga Brekoci Ult. Binak Nue Krasnici nga Madanaj. Zef Lesh Zefi, Zef Karaci nga Doblibarja. Mark Sokol Prenka nga Zhdrela. Gjergj Uk Markaj nga Salagrashta. Simon Pashk Dushi nga Osik Pasha. Kledjan Benjamin Rukaj nga Osik Pasha. Samson Serafim Pepaj nga Brekoci. Sofia Lon Pepaj nga Brekoci. Sofia Samson Pepaj nga Brekoci. Lek Nrec Thaci nga Dugojeva. Samuela Serafim Thaci nga Dugojeva. Leonardo Lek Thaci nga Dugojeva. Denis Nikol Mulaj nga Palabardhi. Sabina Serafim Mulaj nga Palabardhi. Dian Denis Mulaj nga Palabardhi. Devin Denis Mulaj nga Palabardhi. Nue Det Pepaj nga Brekoci. Kris Pren Raci nga Brekoci Ult. Gabriel Lush Marku nga Doblibarja. Kris Nue Tahiri nga Brekoci Ult. Isabella Gentçuni nga Suedia. Ardian Marian Gojani nga Piskota. Dardan Filip Gjini nga Doblibarja. Zef Nue Leshi nga Novosela. Luigi Robert Kola nga Dujaka. Zef Bina Gruda nga Salagrashta. Pjetër Kolekaj nga Novosela. Florin Pjetër Markaj nga Fshaji. Prek Rasi nga Novosela. Gjok Nikqira nga Guska. Dardan Dukaqin Osmani nga Zvicra. Pashk Majun Kabashi nga Jahoci. Mikush Gjon Gjugja nga Fshaji. Serafina Ded Ukaj nga Novosela. Leo Kolqira nga Guska. Tun Marku nga Doli. Tom Nue Gojani nga Jagoda. Gjon Mark Deda nga Firza. Simon Angel Kodraj nga Brekoci Epërm. Albert Zef Gojani nga Novosela. Dhe i kemi të martës fundit që i lexojmë sot në javë e i falenderojmë. Se cili për këtune e për jush një cent nëse e keni dhanë, ky shajt ju shpërbleft. Sepse, këto nuk janë dhuratat mëdhaja, po pika bat lumi. E ne i mbledhim gjitha këto dhurata, e ndërtojmë e kryojmë diçka. Ky shajt ju lut
ju shpërbleft. Sot po shoh fëmijë më shumë se më duket kanë pushim në shkolla. E fëmijët i lëshoni përpara ti bekojmë, e marrin bekimin e kësaj meshe, nuk ngutemi e shpërndahemi në paqen e Krishtit. Të lutemi. O hy i gjithë pushtetshëm, bëj që pjesëmarrja jone vazhdueshme në misteret e tua të na afroj për herë më fort nga të mirat qëllore në për Krishtin Zotin ton. Bekimi i fëmijëve të vegjël, ndihma jone është në emër të Zotit. Ai që krijoi qiellin e tokën. O Zot, dëgjoj lutjen time. E brit ma imen e të mbritet. Zoti qoftë me ju. Të lutemi. O atë qelor, biri ytë Jezu Krishti shtrin të duart mbi fëmijit e vegjil dhe i bekonte. Atë shfort e donë të pafajsi në kësaj moshe, sa që edhe shnanot ja u dëftua në trajt të fëmijës. Po të lutemi me ndërmjetësi të shërtorit të në të mrekulueshëm, shajti shnanue, ruaj këta fëmijë nga smundja e shpirtit dhe e trupit dhe nga çdo e keqe tjetër dhe jepu a bekimin të në. Zoti ju bekov dhe ju ruajt, Zoti bëf që ftyra ti të shëndris mbi ju dhe pas mëshirë për ju. A je e kthe ftyrën e vet ka ju dhe u adhuroft paqen. Lavdiatit e birit të shpirtit shenjt. Si ka qenë e fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës sa. Shenjt ish në nuë. Lutu për ne. Shën mhilin. Lutu për ne. Zoja e bekume. Lutu për ne. Gjithë shenjtit dhe shëtreshat e hyjit. Lutu një për ne. Bekimi të smurve të rritur. Të lutemi, o hy i mëshirshëm, biri yt mori mbi vete jetën e rënd njerëzore. Ai pati gjithashtu vujtje e dhëmbje, saqë edhe vdekjen e ndau me ne. Ai pati zemër për gjithë njerëzit që vuajnë. Me plot shpresë po të lutemi, shikoj dhe bekoj këta të smur. Bekoj dhe shpërblej po ashtu gjithë ata njerëz, cilët përpiqen rreth shërimit të smurve. Zoti ynë Jezu Krishti, qofë mbi ju që t'ju ndihmoj, qofë në ju që t'ju mbaj, qofë para jush që t'ju pri, qofë pas jush që t'ju ruaj, qofë përmbi ju që t'ju bekoj, ai që jeton dhe sëndon në shekuj të shekujve. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenj. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë jetës. Amen. Ju bekoft, ju ndimov dhe ju ruajt, hyj gjithë pushtetshëm, ati e biri dhe shpirti shenj. Edhe njerë, ju ndimov kishejt, mës ngutemi, tash hymi bekojmë një fratë këtun dy anësh, ki me dalë ka dale, kësha dashtë mi falendrua dhe disa njerës. Jenë do që na paguin dreken, na bin dreken, kur kemi me fretën me prifta, mës të arroj se cila një ma juj, Zoti e shkru në dykun. Pastaj, më ka lutë një grutha, nëse ka nevojtë kush me ble, në gjyrë për pashk, keni ndalje. Por shpresoj se tjertë nuk më thojnë për më reklamu, se tjë kur më thojnë anë asen tjetër, por basi ju shqenë fmit me atë pun, keni mundësi ndalje me marë. Mësu gutit ju bekojmë, e shpërndahmin pache. Krishti ju bekoft, e Zoti ju lujtë këshajt, ju shpërbleft. Në mëntatit, e të birit, e të shpirtit shenjt. Amen. Thank you.